Zyra e prokurorit të përgjithshëm ka dorëzuar në parlament një draft ligjor ku kërkohet që titularit prokurorit shqiptare ti i kthehen sërish disa prej kompetencave të cilat e reforma në drejtëzi ja kaloi këshillit të lartë të prokurorisë. Ora News mëson nga burimet të prokurorisë se zyra e kryeprokurorit Olsian Çela për fillimin e muajit gusht e ka dërguar dokumentin për diskutim në komisionin parlamentar të ligjeve. Drafti konsiston në ndarjen e kompetencave dhe kthimin e disa mekanizmave ligjor të prokurori i përgjithshëm. Dokumenti e vendos theksin të kompetencat e mërimeve dhe transferimeve të prokurorve, a akti cili pas ndryshimeve kushtetuose të viti 2017 ka qenë ekskluziviteti zyrës së prokurorit përgjithshëm. Kure prokurori kërkon që kjo kompetencë t'i kthehet pjesërisht, duke i lën kompetencën e mërimi dhe transferimi të drejtuazve të prokurorive në rethe, ndërsa e dhe transferimet e prokurorve të thjesht ti lihen këshillit të lartë të prokurorisë. Me këtë propozim, zyra e prokurorit për gjithshmë kërkon ndarin e kompetencave me këllëpën dhe sigurisht ndarin e pushtetit mbi prokurorit e retheve duke e synuar një ekwilibrim pasi në situatën ligjore aktuale. Titulari i prokurorisë për gjithshmë nuk ka asë një akses vendimarës në emërimin e prokurorve dhe transferimin e tyre nga njëra prokurori në tjetërën. Drafti është paracitur Komisionin e Ligjeve për në parlamentit, por Me së këshillit të lartë të prokurorisë dhe zyrës të prokurorit për gjithëshëm, prej disa kohësh është të zhvilluar një përplasje sa i përket të ndarjës së kompetencave, kure prokurori Olsian Qela është ankuar edhe në paracitjen e fundit në KLP për heqen e kompetencave të kontrolit mbi bi prokurorit e retheve. Ndërko, në takimin e 27 maj 2021, Kreu i klp këllëpës Gendi Brahimi, Gulli Këmp, se ndryshimet kushtetuese dhe reforma në drejtësi, u bon pikërish për t'i hejgjur kompetencat kërë prokurorit.